Ish kryeministri Sali Berisha e ka cilësuar sot si kërcënim ndaj njerëzve të drejtësisë veprimin e kryeministrit Edi Rama, i cili citon fjalët e ish prokurorit përgjithshëm amerikan për të komentuar vendimin e GJKKO-s mbi pezullimin e zëvendëskryeministres Belinda Balluku. Sot Edi Rama apo Ramaduro i Europës, me tmerr dhe panik vetëm pak orë para shqyrtimit të apelit të vendimit të GJKKO-s për pezullimin nga detyra të Ballukut, në një akt të pashembullt mafioz e kriminal, kërcënoi haptas me vdekje gjyqtarin dhe prokurorin e vendimit. Për të dhënë mesazhin mafioz, Rama nuk iu dërgoi atyre plumb në zarf, por citoi fjalët e një prokurori amerikan. Ky nuk është kërcënim për pezullimin e Ballukut, por drejtpërdrejt kërcënim me vdekje, sepse në aferën e tunelit të Llogarasë dhe afera të tjera, Rama është hajduti i parë, lubia vjen fill pas tij. Berisha shtoi se të gjitha hapat e ndjekura nga SPAK dhe GJKKO për pezullimin e zëvendëskryeministres janë ligjore dhe kushtetuese, madje edhe në formën më të butë që parashikojnë ligjet. Heqja e imunitetit dhe arrestimi i Lubisë do të ishte zbatimi i plotë i frymës së germës së kushtetutës së vendit për qeveritarët dhe zyrtarët e lartë gjakpirës që pasurohen duke vjedhur qytetarët e tyre. Në vend të këtij vendimi, bazuar në germën dhe frymën e kodeve të vendit, u vendos pezullimi nga detyra i hajdutes më të madhe në historinë e kombit. Partia Demokratike ka paralajmëruar rikthimin në protestë ditën e hënë pasdite poshtë zyrës së kryeministrit në bulevardin Dëshmorët e Kombit, duke kërkuar dorëheqjen e Ramës dhe Ballukut dhe vënien e tyre përpara drejtësisë dhe korrupsionit qeveritar.